ton nga të mirat tona, është njeriu ai që përfiton nga të mirat që bën. Për këtë arsye Zoti dikun kur am tha, shkatërimi është faqur në tokë për shkak të asaj që bëjnë njerëzit. Pra janë njerëzit ata që e bëjnë shkatërimin tokë, ata që e bëjnë korrupsionin në tokë, ata që e bëjnë të keqen tokë. Edhe ne jemi faktikisht shkak pasoja e vetvetes tonë. Kështu që Zoti sikur po na thot, o robët e mi, un po ju kërkoj një muaj tregoheni më të përmbajtur, më të përkushtuar ndaj meje, ndërkohë që ju kam dhënë liri të plotë në 11 muaj të tjerë. Ndërkohë kryefjala e këtij muaji është agjërimi. Pra, pastrimi përmes agjërimit. Sigurisht edhe ibadetet tjera. Pse agjërojmë? Agjërojmë në radhë parë për të kuptuar se ne kemi të bëjmë një Zot i cili menaxhon jetën tonë. Thot Zoti mos hani, okay, mos hajmë. Kjo është më kryesorja. Pra, kjo botë, ky univers e ka një Zot, nuk është rastësi, as nuk është diçka e bërë vetvetiu. Dhe ne që jemi pjesë e kësaj bote, patjetër që kemi një lidhje atraktive me Zotin. Pra nuk është besimi në Zot diçka që është abstrakte në mendjen e njerëzit dhe thjesht njeriu mendon. Jo, është diçka reale besimi në Zot dhe Zoti madje ndryhon në jetën tonë. Mos e hani këtë lloj mishi, të gjitha mishat lejohen. Mos e pini këtë lloj pije, të gjitha llojet e pijeve lejohen. Mos hani në këtë muaj, në të gjithë muajt mund të hani. Duhet falit në këtë orë, në këtë orë të tjera mund të bëni çfarë doni. Pra kemi të bëjmë ne, domethënë kemi lidhje, kemi raport me Zotin, nuk është diçka, kjo është më e rëndësishmja. Pra që neve na jep atë përshtypjen që kemi të bëjmë me Zotin dhe kemi raporte me Zotin. Ndërsa nëse do të flasim pastaj në kontekstin le të themi jetësor, shpirtëror dhe filozofik, aty pastaj ka perla dhe shumë mrekulli. Më e rëndësishmja aty është le të themi që ajo që Zoti e përmend Kur'an kur tha që të jeni devotshëm. Dhe fjala devotshmëri nuk do të kupton që njeriu thjesht të falet dhe të lutet. Falja dhe lutja është gjysma e devotshmërisë. Gjysma tjetër e devotshmërisë është që njeriu të jetë i mirë me njerëzit dhe mos të hynë hak njerëzve dhe të bëjë mirë tek njerëzit. Për këtë arsye në një rast profeti, bekimet e Zotit qofshin mbi të, tha: "Sa e sa njerëz agjërojnë, por nuk do të marrin për agjërimet e tyre vetëm se etjen dhe urinë. Sa njerëz falen, por nuk marrin nga falja vetëm se lodhjen edhe pagjumsinë." Pra sikur po na thot, nuk është qëllimi në vetvete e agjërimit që thjesht njerëzit rrin pa ngrënë dhe papir, sepse në ajetin kuranor thuhet: ai që s'ka mundësi të agjëroj, e kompenson. Ai që është në udhtim, e kompenson, ose e agjëron ditë tjera. Ai që është i smur, agjëron ditë tjera, ose e kompenson duke paguar diçka. Pra, si ku po na thot Zoti, o njerëz, kuptoni sensin dhe thelbin e agjërimit. Thelbi agjërimit është raportet e tua me Zotin të kesh të mira dhe raportet me njerëzit të kesh të mira. Në një rast i kujtojnë profetit, bekimet e Zotit qofshin mbi të, rastin një gruaje, e cila ishte shumë e dalluar në namazin e saj dhe në agjërimin e saj, mirë po nuk i linte rahat njerëzit me gjuhën e saj. E pyetën profetin, o profeti Zotit, ky rast i tillë ku shkon? Tha profeti, në zjarr, në ferr. Po mirë, tha, një grua tjetër e cila nuk është se njihet me namazin e saj dhe me agjërimin e saj, mirë po është shumë e sjellshme dhe nuk u bën keq njerëzve me gjuhën e saj. Ku është ajo, o profeti Zotit? Tha, ajo është në xhenet, pra në parajs, që do të thotë se nuk mund të mjaftohet njeriu në raportet e tij me Zotin thjesht tek falja e tij dhe tek lutja e tij. Patjetër duhet përmirësohet edhe pjesën tjetër. Për këtë arsye Zoti tha në Kur'an, o ju që keni besuar, ju është bërë obligim agjërimi siç është bërë obligim për popujt përpara jush, në mënyrë që të arrini devocionin. Devocion do thotë korrekt me Zotin dhe korrekt me krijesat. Normalisht që mund zbulojmë edhe mirësi të tjera, siç është për shembull, njeriu nëpërmjet agjërimit kupton edhe vlerën e mirësisë të ushqyerit dhe begative që na ka dhënë i madhi Zot. Dhe kupton vuajtjen e njeriu i cili nuk ka çfarë të hajë. Dhe sa herë neve për shkak na teprojnë ushqime, kemi ushqime me bollëk, edhe nuk na shkon mendja tek njerëzit.